Ropqira janë këtu që vinë edhe më kanë respektu edhe me gifte, dalin nëpër live tjera dhe i majnë anën, u qifsha motër mu më pjell, me ju po flas. Dilni, thuni, unë shava atë në live tjetër, qifsha rop mu më pjell, ta qifsha familjen, pidh ropsh, pse ke gjujt? Për famë qifsha rop, s'më ke gjujt për mu. Të qifsha rop, motrat, fis, farafis, shoni krejt kundrat, tek janë. Ropqimat e mutit, zagar, shkoni komentoni na për milet, Selini, po s'është gjynafër, të paragjykoni direkt, s'është gjynafër, ikre vaj, unë nuk ikre, se unë do bë vazhdoj lojën atë tu jam, për atë punë ju tho, unë s'kam për tik, pritni rezultatet e vajzës, kur t'i shifni rezultatet e vajzës, vazhdoni më shani, Po nuk shava unë familjen, po nuk e degjenerova familjen me fakte, me qa kam unë, kundër familjes, nëse del vajza jo e smur, atëherë më shani mër vlla. Atëherë më shani, po presim pak. Të marrim atë, edhe mrapën bëjmë që të doni, po të marrim biopsin. Biopsin, ta marrim në dorë, ta shofim, është në Amerikë, po, pse shani, pse më shani mu? Për çfarë? As familja nuk duhet sharë. Sa të mirret, kur të merret, e nxjerr. Po pritni. Po nuk fola kundër familjes atëherë unë, atëherë ju keni drejt më shani mu se ka diçka. Atëherë keni drejt. Po, keni drejt 100%. Po ikër pallkari. Po ikër se më kanë marrë në telefon edhe prej Amerikës që është bo një gjo atje, aman mos fol live, fola pak para, e nxjerra pak i, aman, aman se do t'ju dal kundra dhe krejt dhe aty neve që më marrin në telefon si thojnë aman mos e hap këtë temë, mos na qani kari në rëpë të shtëpisë, unë s'muj mo, se është gjynafër, se për mu, sa për mu, dale bëj be ngo, dale bëj be nëse kam dijeni ngo fon, mu Zoti m'vraft, e Zoti o ma merr shpirtin. Po mos njerë. Mos njerë, se gjynafër, mos shani familjen, pritni. E shajmë ne. Ne, unë e kam marrë, ju kam shu shumë njerin aty, unë kam për dal. O mes muje, mes muje, do kërkoj edhe falje që kam falë, ndoshta edhe në pas bisedës. Mos me qanë mes muje, e di unë se që kam për t'i bo. Atëherë keni mundësi me më thonë, o hajdut, o mashtrus, o krejt, sepse po i maj anën. Se ndoshta kanë që nej gjon për me më nxjerr ato. Jo ato, për kërkush s'ka kush me më nxjerr mu. Jam Alex Visha, e di vetën time dhe e njoh. Po mos qani njerin se sa e kena një mu. Dal unë luj me sonte, dale flas tu. Dale flas unë tu. Dal luj mesh, flas unë. Po ju më keni thonë, foto. Të gjithë Sërë, vlla, ju mi keni pru mu, unë në person publik jam. Ju mi keni pru. Ju, ku është vjedhja? Ju mi keni pru, ma keni pru me 160.000 gofondin, më u qifsha deknat. O jo që qef, më bëni halal ër vlla se Ma bëni halal. Pa duhet mi nxjerr edhe unë i qik me fal, se më pas ke shkruj. Se është turp. Unë ke ju e kam ma, e kam pa këtë rast dhe e kam marrë për sipër. Po betohem në Zot se pa e nxjerr shumë shpejt të vërtetën, më lini. Ky gofond ka qenë ke joq, kena qenë 180 k. A? Po bëllni më qifë, arop, mos shani më përsa gjina. Mos njerë se ka Zot sipër. Por, por atë Zot kam Zotin dëshmitar. O Zot, krejt që ato si më kanë sha, o Zot kanceri fejmen ju raft, aty edhe në familje. O Zot, o Allah, nëse ekzisto Zoti, do t'ju bjere, nëse dele vërteta më shesh. O Zot, kanceri fejmen ju raft. Se sa për takate, me mrafe, me myte, me këshu, ju mu më hani majnë e kari, se unë ju vejmë një një zhivë, në një rulet, një sjellje në rulet ju vej për kokë të robëve. Nuk keni shans më prek. Se s'preket burri e qifsha robt. Qeni të folë. Nuk preket burri. O Allah, kam Zotin dëshmitar. Se kam fëmijët e mi që po shofin. Thojnë o bab, ça tu bo mër bab. Po do dale për pasha Allah, unë kam besim te ajo familje, janë shumë familje, or t'ju bish në telefon, o, o, o vllezën, t'ju bish tash telefon ato përgjigjen. Ato thojnë, a t'i çojmë lekt? Nuk i dua mo këto lek. Të lutem a lekt. Mu m'vje keq. Mos i qini e rotër. Po t'jetë dikush për me vjedh, mos një se gjina. Mo thirri, i të vëtë shi ropës në dokari. Thoje një shok si e njoh, kështu thirri e i thirri unë. O bixhë zikarit. Ha. 20 vjet kam treg, o pjellë kurve. Nuk mi la nana as baba. I bona vetë, jo me internet, o të shif sharop. Shkoni shif një historinë se e keni. Ju shif sharop. Nuk i bona në internet, mu sha me milet, po. Ju të bona. Dile një mo për shpëtu jetë, nesër ju të nxirr një shpirtin. Mos njerë se e qunaf. E qunaf. Sa robqira jeni për audiencë, shumë njerëz këtu. Vinë edhe gjujnë e të respektojnë gjëja, kështu shkojnë te tjetri. Shkojnë te tjetri. Po pritni. Po ç'lidhje kam unë, ore, unë edhe mu m'vje keq edhe për familjen, në gjoni këtu derisa të shohim biopsinë. Nuk mundem ta gjykoj familjen, ore, po të vije biopsia, biopsia, që nuk ka gjo vajza, po për zotin i degjeneroj me familje me krejtër. I degjeneroj, po të vijë. Se del ka i 8, 72 ora, la, qa bane se herë. Po ja shif të drejtori i Kuksit, stop telefonin. Tap kam në Amerikë, ja i kam shitun me njoftësit e mija. Ja, zak ju koft, qifsha kurve në publik byth qillë. Arë, më boni në i gjorë, ropshira. Arë, më boni, më boni, më boni ju murë. Arë, ju që po më akuzoni. Unë po ju thom ju qifsha ropt, hajde pra më boni. Më boni në i gjorë, ju qifsha familje. Arë, më boni, ju qifsha ropt, me shkrujt. Unë po ju shaj direkt, të qifsha ropt, nuk di se kush je. Hajde, dilni. Dilni. Di, e, më shkruni këtu, dilni kur të vim Shqipëri, makinat e mia njifen, Lambo, Ferrari, Rëtetat, BS-ja, njifen, njifen krejt, njifen makinat e mia. Dilni në rrugë, unë s'ju njoh dot. Ju që shani, ju qifsha ropt. Mos prish gojën, qa mos me prish o vlla se të merr djali në telefon, thot o babo, o të kam thonë mër bab, mos u marr më u me to, leje o bab. Origjinal ma ka bo leje origjinal si kozaku sot. Ka vjedh, ka vjedh. E ka vjedh televizori që shef ti mër qifsha rob, se ai e ka nxjerr i pari. Ka vjedh jo që shef se ajo e ka hedhë e para. Mrapa kam dalë unë 180 k se populli ka besim. A kupto? E dje, je, e dje, je, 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 je. Zagar, si mund t'jeni? E që jam kurioz mi u pa, që mu kleshash mund t'jeni. E që isha dada. Ju bëj thirrje kuksianëve të mi veç i gjatë du më ju thonë. Nëse ngjoni lartë e poshtë se më keni shkrujt shumë, që s'ju njoh. Po nëse ju koris, ke ura e Kuksit do hidhem, pasha Allahun vetë, s'ka nevojë më ma marrë kush. Shumë prej Kuksi më keni shkrujt. Pasha Allahu, nëse kam hak e hile, Alex Visha vje hidhet atje. Nuk ju korit, s'ju kam korit kur. Por Allah. Po ju maj anën kuksianëve të mi, të paktën se më kanë bo dëshkrime, as ofendime as i gjo, po më kanë kërku llogari, nuk i njof nuk i di. Po veç se ju kam thonë, nuk ka shans, veç pritni. Pasha Allahu, mos u hedh shka ke ura e Kuksit, militar keni me m'pa. Një gjo të m'dale kundër Alex Vishës, kundër familjes, nuk maj përgjegjësi. Do t'jem ai, po nuk e shava familjen, po nuk e degjenerova me fakte, atëherë jam i implikum në këtë çështje. Por si Alex, unë kam besim në atë familje. Se janë në hall seriozisht. Janë në hall se dalin psikopatu, pritni kohën edhe dilni më shani nëse Alex Visha nuk i shes te A-ja deri te Zh-ja. Mos e mirrni Zh e ma qit në A, po merrni analfabetin A e ma qit në Zh. Nuk po ju ik o vlla. Pa e dhon shpjegimin nuk ik unë prej këtu. Po le se s'kam për të ik kurrë. Po nuk ik edhe pa e dhon shpjegimin fiks. Okej? Pasha Allahun. Për kuksian jam të fol më fort se për tjerë sa të më rru kari. Më më thonë drejtën kari nuk më has, as për gifte, as për kurgjan se e kam ngrejt veten veç, të mos i kanë puna, që shtu e keni ma e pa. Po bash për kuksian të mi po flas. Ju që thoni ik varikari, ju shif kuksi rok më puj, edhe unë me gjithë kukës. Se më kanë shkryt shumë prej kuksi, shumë. Mos o zio, mos, mos, mos. Edhe unë po jau jap. Hangshi karin ju krahinat e tjera. Hajde më hani karin. Hajde, ju që shani, hajde më hani karin. Hajde pra më hani karin. Te i pari dhe te i funit. Ju që shani, hajde më hani karin. Apo s'jam në Shqipëri.